Një operacion i rënd do të bënte që Zoti Tahir Vola të mbeti i paralizuar për më shumë se 4 vita. Në moshën 67 vjeçare, ndërhyrja e kryer i la ish kampionit në sportin e kanotazhit pasoja dhe në memoria. Disa përmirësime të ngadalshme nisën, por Zoti Tahir ishte i detyruar që ende të përdorte patericën për të kryer ecjet e pakta që bënte buzdetit. Një takim me mjekun popullor, yllimeria duket se i ka ndryshuar jetën, premtimi që pas disa muajsh paterica do të zhduken, një sfidë që filloi me 18 shtator dhe rezultoi tepër e suksesshme për Zotin Tahir Vola. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e Rreze Dielli. Së bashku me doktor Yllimerian, kemi ardhur në Vlorë, në qytetin e bukur të Vlorës. Dhe rastësia jo më kot nga ka sjellë te Zoti Tahir Vola, kështu e njohin gjithë vlonjatët. Ka qenë kampion në sportin e kanotazhit, 4 vjet rresht. Kanotazhi është një sport i vozitjes së barkave me rema. Profesioni i dikurshëm absolutisht nuk ka lidhje me atë që ne duhet të trajtojmë ditën e sotme, por në moshën 76 vjeç kam bërë një ndërhyrje për karotit, aty isha bllokuar këtu. Vajtë ushtrova në Itali, nuk më ushtruan. Ushtrova këtu, më operuan për karotit, edhe mbas 3 ore gjysëm operim, më nxorën paralizuar komplet, me dorë me këmbë. Nuk e si dot, nga marrë dhe kraun edhe memorin, po thoi se një pjesë memorjes. Njohja e ti është pak më e hershme se sa operacioni, dhe doktori ka marrë një sfit të cilën duam ta çelim që tani. Kur e shikon Zotin Tahir me paterica, i premton që përmes kurës të ti edhe formulës të ti unike për Zotin Tahir, i premton që pas disa muajsh paterica do të zhduken. Kjo është një ëndër, kjo është një dhurat që ma jep Zoti doktori, Zoti Ylli. Është një ëndër nga ëndrat më të mëdha, që të më heq paterica do thotë lindë edhe një herë. Zoti Tahir, ju shpresoni dhe keni besim që një ditë do t'i heqësh paterica? Kam shumë besim. Atëherë, doktor, sot është data 18 shtator. Buz detit në Lungomare. Të njëjtin vend do takohemi edhe me doktorin. Për afërsisht një muaj ose një muaj e gjysmë, si të kemi edhe kohën. Gjatë një muaj do të jetë më i fuqishëm, nuk diskutohet. Nuk do të ketë më shqetësimet e prostatës, si sot nuk diskutohen në mënyrë kategorike. Nuk do i ketë më këto nishanet në kokë, këto nishanet e zeza që janë. Edhe një herë. E kështon? Djalë skelar. Tamam, djalë skelar se ma ke thënë shumë herë këtë. Po kështu thon gjithë skelarët. Nuk thoni mi blonjat, jemi nga skela. Në rregull, do më mezi pres që nga studio për kohës dhe periudhës që përmendi doktor Ylli të shikoj përmirësime. Faleminderit. Për shëndetin tuaj. Faleminderit. Rikthehemi në Vlorë në fund të nëntorit për të parë recurin shëndetësore të Zotit Tahir, i cili tashmë është plot energji. Një mrekulli përmes kurave bimore bëri të mundur që Zoti Tahir jo vetëm të mund të ecte pa paterica, por edhe të ngas makinën. Un jam Tahir Abazaj, lindur dhe banues në Skel. Dhe siç më shihni, kam qenë para 2 muajsh kam bërë një intervistë këtu dhe mbas 2 muajsh po vite këtu. Un jam në gjendje tik dhe pa shkop dhe pa gjë. E kupton apo? Po këtë shkopin bastunin e mbaj vetëm për siguri. Sepse faleminderit shumë i doktorit Yllimerës që më dha disa preparate çajra dhe bim ekstrate për t'i bërë masazh këmbës. Edhe qatë kohë deri më sot un jam përmirësuar edhe 20%. Unë më para nuk kujdoja makinën fare, se nuk ngrihesha nga krevati, që është i paralizuar. Sa vite ndenjë ti paralizuar? 4 vjetë kam unë. 2 vjetë falë vizur fare. Mirë po, falë vajrave që të marë për varice, për zëmërën, tensionin, për gjitha preparatet nga doktor Ylli. E ndjej vetën shumë mirë, më mundësoj që dola në vënd lindje, jemi pranë turizmit vjetër në Skelë, edhe më mundësoj që të dikoj valë dhe detit, shikoj detit, shikoj karabunën e Sazani, se ndje e vetën që jam i biri kësaj toki.
kënaqësi e kam takuar doktorin, më vjen çdo 15 ditë më viziton, më shikon dhe më shikon ecurin e kësaj. Çdo javë flasim telefon. E falenderoj shumë. Dashin kemi detyrën e dytë, toni shane të zinë që po. Janë si karamele, nuk diskutoj. Janë shumë thjeshta për t'u eliminuar. S'kam lënë më doktor pa vajtur, nuk më ka shuruar dot. Jo. Do t'i heqim neve shumë lehtë.